Mirë mbrëma dhe mirë se gjemë shikues të ndëruar sërish në emisionin ton dhe të juaj në kuptohet të provita edhe son të jemi duke urë emëtuar drejt për drejt, ndërkohë që sonte do të flasim për smundjet më të shpeshta sezonale, por normal gjatë gjithë kohës pa haruar të përmendim edhe gjendjen me COVID-19, por nga këndvështrimi i mjekëve familjar. Sonte bashkë me ne në studion ton doktor Bekim Ismaili, specialist i mjekësisë familjare, sekretari i përgjithshëm i Shoqatës së Mjekëve Shqiptar, gjithashtu edhe antar i Odës së Mjekëve, por shtuar këtu edhe Shoqatës së Mjekëve Familjar në Republikën e Maqedonisë së Veriore. Do thotë aktiv mjaft shumë dhe më mërmendje se mjaft informacione duke filluar nga protokollet e ndryshme me cilat në këtë kohë po funksionojnë edhe mjekët familjar, problemet e juaja, por edhe rishit nëse eventualisht i kemi të njëjtat gjatë kësaj periude. Doktor Bekim, fillimisht faleminderit që ndatë kohën nga Tetova, nga ordinanca juaj erdhët këtu, enkas për shikuesit e provitës për të na dhënë këto informacione, gjithsesi për të na mësuar dhe për të na informuar se çfarë krejt duhet bëjmë tani në këtë stin të vjeshtës, kur përveç që po përballemi me pandemin COVID-19, ne kemi edhe gripin sezonal, ne kemi edhe alergjitë e ndryshme, por edhe ftoftjet nga se dhe apo jo luhatin temperaturat mjaft shumë. Mirë mbroma se këti, ju falënderojmë edhe ne për ftesën, që na jepni mundësi si mjek, si profesionist që të shprehim mendimet tona dhe kreta jo që ka ndodhen me situatën e fundit me pandemin nga COVID-19, po pse jo edhe për smundje tjera të cilat i kemi sezonale dhe atët të tjerat që janë kronike për të cilat edhe vinë dhe pacientët kërkojnë ndihmë në ordinancat tona. Doktor, nuk di si është gjendja ndaj nanën e pologut, këtu tek ne ambulancat pothuajse janë përplot me pacientë me simptome të njëjta, do të thonë me simptome të ngjashme si zakonisht në muajin shtator kur edhe realizojmë apo jo emisionin provita, ftohje ose temperaturë të lartë, e the kështu me radhë, po deri tani këto nuk na kanë brengos shumë këto simptoma, nga se kemi llogaritur se jemi ftohtë ose thënë më saktë jemi thjesht me një virus të gripit. Tani situata është pak më e ndërlikuar. Si e komentoni ju? Fillimisht këtë çështje, pastaj të na i deshifroni, do të thonë edhe të na informoni se çfarë po veproni, çfarë të bëjmë ne në këtë rast e kështu me radhë. E vërtet është se ne edhe këtë edhe kemi pritur që me ndryshimin e temperaturave, do thotë me fillimin e muajve të vjeshtës, kur kemi edhe oscilime apo më së shumti rënje të temperaturave, që do të në paraqiten edhe virozat të cilat janë sezonale. Mu për këtë edhe ishin edhe shqetësimet e organeve shëndetësore, si këtu të ne ashtu edhe në mbarë botën, që thonin në vazhdimësi dhe në vazhdimësi thonë që presim atë valen e dytë. Dhe kishte komentet të ndryshme se tash nga e din organet e ndryshme se do të kese një val të dytë. Duku unisur nga jo se ne do të kemi ndryshimet të temperaturave dhe do të në paraqiten ja ato që thate dhe ju, ndryshimet përshka këtë ramjes e temperaturave dhe shtimi numrit të pacientve të cilët vinë dhe ankohen për arsye dhe për shqetësimet të ndryshme, si që janë virozat sezonale, si që janë alergjitë ndryshme të cilët paraqiten, dhe numri atyre pacientve të cilët janë kronik, të cilët në të njëjtën kohë edhe ata vinë kërkojnë ndonjë ndihmë mjekësore, edhe pse për ata ndoshta sigurisht edhe opinioni i gjerë tani më është i njoftur se ata nuk kanë nevojë të vinë të përshkruajnë terapinë e tyre në ordinancat tona, por atë kryjnë nëpërmjet thirjes të telefonatave apo në për SMS-et të ndryshme, kërkojnë që ne të apërshkruajmë terapinë e tyre të rregullt. Dhe është e vërtet se ditëve të fundit, do thotë me këto ndryshime, kemi edhe rritje të numrit të pacientëve të cilët vinë dhe kërkojnë ndihmë, dhe normalisht është edhe ajo, mos them hutia, se çfarë është, a është gripi sezonal, a janë viroza sezonale, a është në një loj alergjie, apo kemi të bëjmë me pandemin nga COVID-19. Dhe normalisht ne jemi ata mjekët, pra profesionistët, të cilët duhet bëjnë ndarjen se a bisedohet për një viroz sezonale, apo kemi të bëjmë me ndonjë rast më të rëndë, të themi me COVID-19, edhe pse fatmirësisht, pra përse li do të them fatmirësisht, duke i parë edhe numrat si mbarë botën, ashtu edhe tek na, nga testet e përgjithshme që janë bërë, dikun 180.000 teste, nga numri i personave të cilët janë 16.000 të infektuar, dhe
për fat të keq numrit atyre të cilët kanë mbaruar në mënyrë fatale, pra numri i përgjithshëm do të thotë se shumica e kalojnë në një farë mënyre më të lehtë edhe vetë smundjen COVID-19 dhe normalisht aty është edhe shqetësimi. Nëse doni, une do të kisha bërë edhe një dallim për teleshikuesit. Ne do të dalim një dallim, po pres deri sa ta rumbullaksoni atë hyrjen, të themi kështu kushtimisht rreth konstatimit tim se do të thënë kemi edhe edhe tani ne si gazetar do të thënë po themi se e vërtet se kemi një numër të madh të pacientëve të cilët tani kanë viroza sezonale. Kemi edhe një virus të stomaku, doktor. Shumë fëmijë po ankohen me barfëqitje, me të vjella e kështu me radhë. Kjo po i brengos gjithë. Jo rastisht vendosëm që me juve ta tretojmë. Kret viruset sezonale janë ca simptome të njëjta me COVID-19 ose me virusin korona dhe këtu, do me thënë, edhe mjekët kanë përshtypje se kanë halin të diagnostikojnë, nga se jo gjithçka mund të diagnostikohet me një pasqyrë diferenciale, e kështu me radhë. Do me thënë, mos flasim për nesi si laik, si qytetar, nëse dikush i prej nesh shpreket me qoftë me ndonjë virus të këtij, ose ka temperaturë më njëherë, disi po aktivizohet edhe truri, po fillon. Në përgjithësi, stresi COVID apo jo? Tani më krejt populata e din se cilat janë simptomet e zakonshme të gripit sezonal edhe normalisht edhe të gripit edhe të simptomet e koronavirusit apo të smundjes COVID-19 dhe ato ngjeshen, do të thotë një numër i simptomave janë të përafërta dhe në të dy rastet ne kemi edhe diare edhe barqitje. Për atë arsye edhe normalisht ekziston edhe frika edhe hutia si tek prindrit për fëmijët e tyre për më të vegjlit, po pse jo edhe të rriturit kur paraqiten këta simptome të cilët janë të përcjellura edhe me diare, me nauze, me averzion dhe me vjellje, dhe aty është ajo mundësia që ne të bëjmë dallimin, të mundohemi do thotë të bëjmë dallimin se a bisedohet për COVID-19 apo kemi të bëjmë me virusin sezonal të cilin e kemi gati se çdo vit dhe ne deri para një viti kemi pasur dilemat tona dhe bashkëbisedimet që i bëjmë duke marrë anamnestë të detajuar me pacientët që të bëjmë dallimin e virusit sezonal dhe të gripit të zakonshëm i cili kalon me një pasqyrë klinike më të rënduar. Po tani, ja që e kemi edhe situatën me pandemin, me COVID-19, pra duhet edhe një diferencim tjetër të bëjmë, a kemi të bëjmë me virus sezonal, a kemi të bëjmë me gripin sezonal, apo kemi të bëjmë me COVID-19. Gjithë se momenti këtë qështje si ti dalojmë ato, apo jo, por para se të ndalimi në këto qështje, e keni jo apo probleme, keni apo që kontaktin e parë me pacientët. Nga se besom një doktor, nëse pyesi mjekët anë kohën thonë se një numër i konsiderushëm ose mjafti madhi pacientëve insistojnë për të bërë testin i cili verifikon apo jo se është me korona, jo? Nga në tjetër pacientët thonë se mjekët thjeshtë shumë vonë po në dërgojnë për të bërë një test, nga se shumë që kam varet edhe nga mjeku am, nga se edhe mjeku am rastet e leta i trajton në shtëpi. Dhe thotë fillimisht një sharim të juaj nëse një përgjigje, keni apo jo shtypje nga pacientët? E nga nga tjetër, a u dilni balë gjithë pacientëve që ka nevoj si mjek familjar, dhe sa këtu është edhe ku është roli mjekut familjar, se ankon edhe ca pacientë se thjeshtë për mes linjes telefonike konsultohen pacientët, do që mos t'i kontrilloni, kur flasë kështu nuk flasë vetëm për juve personalisht, për të me thamë kemi edhe vëritje mjaft shumë edhe nga nga e pacientëve. Sigurisht, zaten edhe protokollet janë ata të cilët duhet të respektohen, pra gjitha ndë flitet duke i respektuar protokollet. Ata pacientë të cilët kanë dyshim se mund të kenë, kanë pasur ndonjë kontakt me ndonjë të prekur nga COVID-19, apo nuk janë të sigurt tani me protokollet e fundit, se kanë pasur kontakt. Normal se kemi raste që nuk kanë shenja, kemi shumë persona. Kjo është në vetë protokoll, apo nuk kanë njohuri, do të thotë në vetë protokoll është se kanë pasur kontakt me ndonjë të prekur nga COVID-19, ato normalisht e fillimisht duhet të paraqiten dhe u paraqiten mjekëve të tyre am. Dhe tani është ajo dilema që thate edhe ju, numri pacientëve të cilët dëshirojnë pra të bëjnë të testohen,
pavarësisht kanë apo s'kanë nevojë, dhe ajo që thatë se problemi i mos testimit në kohë apo mos përkujdesjes në kohë të pacientit. Unë besoj se ne do kemi kohë gjatë emisionit që edhe kisha ndërmend që të bëj apel pacientëve, gjithë ata të cilët kanë simptome, duhet të paraqiten tek mjekët e tyre am, pasi që mjekët e tyre am e dinë në mënyrë kronologjike krejt rrjedhën e sëmundjes së tyre, të sëmundjeve të tyre nëse kanë ato kronike, apo në përgjithësi dinë shëndetin e tyre dhe dinë shëndetin e tyre familjar, pra nëse kanë ndonjë të sëmur të prekur në familjet e tyre, mjekët ja am janë ata të cilët i kanë dhe i posedojnë këta informata. Anamnezën e kanë, sigurisht, dhe kemi në një numër të madh të pacientëve të cilët nuk vinë të paraqiten. Kemi një numër goxha të madh të themi që paraqiten me vonesë. Zaten edhe kret organet shëndetësore prej fillimit, do të thotë prej kur fillon që numrat të rriten dhe për fat të keq se kemi raste që mbarojnë në mënyrë fatale, bëjnë apel të vazhdueshëm që pacientët me kohë të paraqiten tek mjekët e tyre, mos shërohen nëpër shtëpitë e tyre, pasi që kemi një numër të madh të pacientëve i konsiderueshëm, do të them, që nuk vinë në kohë të trajtohen, pra që shërohen në mënyra të ndryshme që nuk duhen të ndërhyjë sonte në emision, se cilat janë ata mënyra që ata çdo rekomandim, çdo kritik mund të jetë emisar, do po e kam patjetër të them doktor se edhe ka pacient të cilët shkojnë te mjeku, paraqiten te mjeku ha, kanë simptomet, po sikur mjekët tamë mendojnë se kanë domethënë ndonjë thjesht ndonjë problem tjetër shëndetësor, ndonjë ftofje apo kështu me radhë, pastaj domethënë pas një jave dy derisa të konfirmohet testet vonohen, është e vërtetë që vonohen ose pritet termini, edhe jo çdo herë pacienti ka faj doktor. Është jo, nuk thash unë se ka, thash një numër i pacientëve të cilët. Unë flas për këtë numrin tjetër që është i rregullt, ju lutem. Unë thash një numër të cilët nuk paraqiten në kohë. Dhe tani dalim te ata të cilët vinë. A mendoni se algoritmi të cilin e ka Ministria e Shëndetësisë jeni një përfaqësues i mjekëve familjar, ju konftuar edhe si përfaqësues i mjekëve familjar, po për shkak të mbajtjes së distancës kohën e fundit, disi po jam e rezervuar për të ftuar më tepër kolegët juaj në studio. A mendoni se protokollet ose algoritmi të cilin e ka bërë Ministria e Shëndetësisë bashkëpunim me ekspertë të fushave të ndryshme, domethënë, është adekuat, doktor? Unë mendoj se është adekuat se pasi që natë komision të smundjeve infektive marrin pjesë profesionistë të lëmive të ndryshme. Pastaj çdoherë ne nisemi edhe si shtet, pasi që jemi shtet i vogël, themi ne ndjekim edhe rekomandimet e Organizatës Botërore Shëndetësore dhe ndjekim ne edhe algoritmet të cilët i kanë shtetet tjera përreth neve, po të sigurisht edhe shtetet të cilët kanë edhe shumë mjete më të mëdhaja buxhetore për të te kaluar situatën me pandeminë COVID-19, dhe unë besoj se këta rekomandime dhe këta protokolle janë në një farë mënyrë të unifikuara në mbar botën, normalisht në bazë të specifikave që i ka çdo shtet dhe çdo popullat. Ne gjithmonë duhet nisim edhe nga specifikat që i kemi racore apo kulturore të çdo shteti, të çdo popullate dhe të bëhet edhe përcaktimi i vetë algoritmit. Atë shkojmë pyetje direkte, sa pacientët të cilët ju personalisht dishoni se mund të jenë prekur me COVID-19 e kalojnë algoritmin? Pa e ditur se kanë pasur kontakt me person të smur, ose pa pasur temperaturë, nga se aty kemi edhe ca unë ju thash se në një ndër pyetjet prej 16-17 sa janë vetë algoritmin, është po, sidomos nëse jemi në fazën e parë kur nuk kemi simptome. Një ndër pyetjet është, do të thotë pacienti nuk ka informatë se ka pasur kontakt. Do të thotë një pyetje e cila i është shtuar algoritmit, e cila mjaft edhe neve na e ka lehtësuar punën dhe mundësinë për t'i dërguar në testim. Normalisht se fillimisht kret kemi qenë në huti, do të thotë kret kanë qenë në huti që të bëhet një algoritëm i cili do të jetë i kapshëm. Ju dini se nuk ishte i kapshëm, ju vetë keni reaguar. Në thuashte se a keni informat apo a keni udhëtuar 14 ditët e fundit jashtë apo dhe ne dimë se një kohë goxha e gjatë 2 apo 3 muaj ne kishim një mbyllje hermetike të shtetit, që s'kishte as dalje jashtë shtetit pas ardhje dikush. A pyetja ekzistonte po? Po mirë, po pyetja ja që ja që ekzistonte dhe normalisht ndërkohë në bazë të rekomandimeve që kemi bënë ne krejt fella e mjekëve, do të thotë edhe Komisioni për smundje infektive ka bënë ndryshim të vet algoritmit dhe shumë më lehtë ne mund ta detektojmë dhe ta dërgojmë pacientin për të bërë një test PCR.
Po përsëri them, janë mjekët, janë ata profesionistët të cilët duke marë anamnezë të thellë dhe të detajuar, vinë në konstatimin se duhet apo nuk duhet një personi të caktuar të bëhet PCR test për të vërtetuar se a ka. A keni terminin e hapur çdo herë që ju mendoni personalisht se duhet një pacienti juaj të dërgohet për test? Si zakonisht ka, ndoshta për një dit apo për dy dit ka testimin. E tani, duhet se këtu edhe diçka që është shumë e rëndësishme. Edhe logaritmi se edhe duhet edhe ndonjëherë edhe për kolegët e tjerë, për vojën e tyre ta prezantoni. Sigurisht, nëse kemi pacient, të themi pacient i cili ka një pasqyrë të rëndë klinike dhe kemi të bëjmë pacient të cilët për atash ne i dim dhe i njojmë pacientët tonë, pacient të cilët kanë smundje kronike, ka ndonjë anamnezë për smundje kronike, qoftë diabet, qoftë smundje kardiovaskulare, qoftë ndonjë smundje kancerogjene apo edhe diçka tjetër, ekziston mundësia që ne të njëjtin pacient ta dërgojmë në repartin e smundjeve infektive, ku aty me automatizëm me njëherë i merret strisho për t'u bërë PCR testi dhe në të shumtën e rasteve kemi raste ku edhe brenda ditës apo më së vonë deri të nesërmen ka ardhur e ka marë rezultatin në dorë pacienti se a bisedohet për COVID-19 apo jo. Kurse në ambulantat tona ne flasune për pacient të cilët janë me pasqyrë klinike shumë më të lehtë. Dhe ne bëjmë atë diferencimin e diagnozës dhe i caktojmë një termin pacientit duke pasur parasysh gjendjen klinike, pra pasqyrën klinike. Ne jemi ata të cilët bëjmë diferencimin e pasqyrës klinike. Duhet një pacient të shkojmë me urgjencë apo nuk duhet, duke ditur normalisht gjendjen e kretë pacientit. Tani shkojmë të ka qështja që edhe ju besoj se me zi se po e pritnit na e shqaronit se si e bëni ju dalimin para se gjithar, se ma mërmenja se edhe ju keni vetë halë për të diagnostikuar se kemi të bëjmë një pacient që është ismur me virusin korona, me gripin, do një paracitje të alergjive ose ftofjeve nga se temperaturat po luhatin, e din edhe vetë se si po në mëngjes po ndryshon, mërënda ditës po ndryshon moti. Sigurisht ju vetë nga vetë fjalia rjetha jo se thatë kemi të bëjmë me virusin korona, pra edhe kjo është një farë loj virusi, si viruset tjera, mirë po një virusi cili është tani ma i njohur, virusi cili sjela, që është virus që është i rezikshëm, që nëse nuk, që i cili nuk trajtohet me kohë dhe nuk meret me seriozit, me seriozitetin e dur, lene edhe pasoja të randa për shëndetin e pacientve dhe në rastet më të randa edhe me mbarim fatal. Pra, kretë pacientët dhe teleshikusit tuaj din simptomet të cilat janë të përgjithshme të virozave sezonale, do të thotë ato janë rritje temperaturës, janë lodhje, janë plokshësi, kanë kokdhimbje, kanë dhimbje të muskujve, kanë vjeldje dhe diare që përmendët e ju edhe më lartë, dhe tani të njëtat simptome neve në paraqiten edhe tek virusi korona apo tek smundja COVID-19, cilët janë ata simptomet e cilët do të bënin dalimin nga virusi apo gripi sezonal dhe COVID-19. Pacientët e cilët kanë viroza sezonale, edhe ta të COVID-it kanë dhimbje të fytit në të njëtën kohë. Pacientët me COVID-19 kanë vështërsi në frimarje, dhe kanë dhimbje të gjoksit, pra kanë frimarje të shkurt dhe të vështirësuar, do të thotë kanë problem me frimarje. Në të njëtën kohë, pacientët të cilët janë, kanë simptomat o COVID-19, flasim, ata të cilët janë me simptomet e rënda, pasi që ju e cekët në fillim, se kemi numër të pacientëve të cilët janë edhe asimptomatik. Ose e kalojnë aq lehtë, e kalojnë lehtë, që ne rastisht kemi rastisht do të tani për arsye të udhimeve të ndryshme, apo për caktimet e operacioneve të ndryshme, ne u bëjmë pacientët test COVID, qoftë ato të avonin dikundi privat, apo në suazat të instituteve dhe qendrave të shëndetit publik, dhe rastësisht zbulon pacienti se rezulton pozitiv, mirë po nuk ka asnjë simptom. Unë e flasë për ata të cilët kanë simptome, thash frimarje shkurt dhe shpesht, e vështirësuar, e ndjekur me dhimbje të gjoksit, në të njëtën kohë kemi zbehje në buz dhe në fytyr dhe një paraqitje e një cianoze, të them një ngjyre
violete që paraqitet tek buzët dhe tek fytyra e pacientit, që nuk është tek krejt të pacientët, të jemi i qartë për shqyqësit që na ndjekin, pasi që mund të kesë sigurisht pacientët të cilët edhe kanë përjetuar, apo që edhe për momentin janë të prekur nga COVID-19, pastaj një simptom që është shumë i rëndësishëm, të cilin rallë kemi tek virusi sezonal apo tek gripi sezonal apo tek ftohjet normale, që është humbja e shqisave për nuhatje dhe për shije. Do thot, pacientët të cilët janë me COVID, shumica, jo kret, pasi normalisht se çdo organizëm është i ndryshëm, është në vete, i hupin këta shqisa. Do thot, nuk ndëgjojnë asnjë aromë dhe nuk kanë shije për atë çfarë konsumojnë. Pra, është një simptom i cili në mënyrë direkte na çon neve të bëjmë dallimin, kemi të bëjmë me virusin sezonal apo kemi të bëjmë me COVID-19. Në fillim të vetë sëmundjes paraqiten këto simptome ose kalon një kohë? Tani periudha e paraqitjes së simptomeve ne e dimë, edhe kretë të lishkusit, se zgjatë prej 2 deri 14 ditë. Do të varet në cilin kur moment paracite? Dhe në cilin kohë do të paraqiten. Pastaj, një simptom tjetër që është i rëndësishëm, pacientët të cilët janë me viruse sezonale kanë hundët e zanta, si zakonisht, dhe ne jemi të detyruar dhe u përshkruajmë dekongestiv, pik apo spreje të ndryshme që të ulirohen hundët, pra kanalet e frymarrjes, pasi ne dimë se 80% marrim frymë me hund dhe shumë pak marrim me gojë, kurse tek COVID-19 kemi rrjedhje të hundëve. Pra, por nuk i kemi hundë të zana. Nuk i kemi hundë të zana, pra edhe një simptom i cili na qon të bëjmë dallimin se a kemi të bëjmë me virusin sezonal apo kemi të bëjmë me COVID-19. Po, ato që përmenda më lartë, si duket shifet se gati se 90% të simptomeve përputhen, janë të njëjta, pra si thash, edhe ajo është një farë lloj. Prandaj thash, ai keni vështirë ajo të diagnostikoni dhe mandej si i diagnostikoni përveç këtyre çështjeve, a kemi të bëjmë me ndonjë pasqyrë diferenciale gjakut apo si? Po, e vërtetë është, nëse ne shohim se pacienti i ka këto simptome dhe ka një pasqyrë klinike më të rënduar, ne detyrohemi të bëjmë disa investigime laboratorike, të cilat një pjesë si mjekam në lejohen neve, po, kurse një pjesë nuk në lejohen neve. Pako, i kemi ato pakot, apo të, po, pakot, të cilat i kemi, të cilat janë në ndryshimet në pregaditje të sipër, dhe unë e shpresoj se shumë shpet ne do të ndryshohen edhe këto pakot e udhëzimeve të mundshme dhe përshkrimi i terapisë, të cilat do të kemi të lejuar edhe ne si mjekam të përshkruajmë, me të vetmin qëllim që pacientët tanë mos të enden në për pjesët sekundare, terciare, për të bërë investigimet të ndryshme apo për të përshkruar në një terapi, dhe gjdo here duke e ditur cilat janë komplikimet të cilat do të na i sjellte sëmundja COVID-19, që dihet se fillimisht i prekan në organet e frymarrjes, pastaj probleme me qarkullimin e gjakut, pra koagulopati të ndryshme, kemi të pacientët të cilat janë me COVID-19, gjithmonë flas për ata të cilët janë me pasqyrë klinike të rënduar dhe i dërgojmë në institucione përkatëse ku bëhet analiza e caktuar dhe ne të shohim se a kanë probleme me qarkullimin e gjakut, me thjem të jem më i kapshëm me koagulimin e gjakut, trashën e gjakut, metra, apo të themi atë dështa të them që të jem më i kapshëm për teleshikuesit tuaj, pastaj shohim markerat e ndezjes duke ndjekur sedimentacionin, duke ndjekur CRP dhe duke ndjekur LDH, të cilët janë marker, të cilët tregojnë se në organizmin e pacientit ton ndodhën diçka. Pra, ka një proces inflamator i cili për të cilin duhet të merren masa me kohë dhe gjithsesi është edhe incizimi, rentgen incizimi i mushkërive të pacientit, të cilën thash për arsye të ndryshimeve që termini im nuk punon të deri para një muaj, kurse prej në shtator pra punon, që ne nuk kishim mundësi të dërgojmë, po i dërgonin në pjesën sekundare dhe normalisht se kolegët tonë me njëherë i dërgonin që të bëhet edhe incizimi të shifet se si është vetë pasqyra, vetë fotografia e rengenit, pra si është gjendja e mushkërive. Pasi tham që i prek mushkërit, zotën edhe dihet se përhapja bëhet vetëm në përmjet të aerosoleve, për atë arsye edhe ja, ne dy kemi distancë prej 2 metra, do të rekomandimi e që distanca të jetë 1.5 metra deri në 2, pasi që kanë një peshë të rëndë, të cilën sigurisht shumë kolegë, para me e kanë sqaruar, që do të thotë se
përhapet nëpërmjet rrugëve të frymarrjes dhe normalisht se do t'i atakonte fillimisht rrugët e frymarrjes dhe do t'i atakonte mushkërinë. Për atë arsye bëhet edhe ajo rengent grafia që të shifet se si është gjendja e mushkërive të pacientit. Atër, doktor, shpeshun i dëgjoj mjekët, po edhe pacientët, mendoj, qytetarët, kur thonjë se ishat e mjeku, më tha se jam ftof. Çfarë do të thotë jemi ftof? Atë njëtat simptome i kemi. Edhe kur jemi të ftohur, në me thonë, kemi temperaturë, kemi dhimbje në gjoks, nëse nuk gabojnë shpinë, na i tregoni jo? 90% thash se përputhen simptomet. Për atë edhe egzistonte prej përpara dhe egzistonte ajo friga e duhur që ne si do të te kalojmë këtë val të pacientëve të cilët vinë duke çdo ditë duke u shtuar në ordinancat tona me simptome të cilët janë parafërsisht të njëjta. Për atë tash është ajo anamneza e thellë e detajuar të cilën e bën pacienti me mjekun e vetë am që të bëjë diferencim se a është vetëm një ftohje normale, sezonale, pasi normalisht pacienti të regon, ka konsumuar lëndje të ftohta, ka qëndruar në një hapsir ku ka pasur deri tani edhe kondicionerët e kemi pasur të lëshuar për shkak temperaturave të larta. Ose është veshur në mënyrë jo adekuate, për shembull, ka qenë ose është veshur në mënyrë jo adekuate, ose ka punuar diçka është gjerësitur, ka punuar në një ambient të cili është i hapur, apo që ka shkujë qarkullim të ajrit edhe normalisht duke punuar nuk e ka vërejtur se mund të vije një moment që të ftohet. Aty ne kemi mundësinë që ta bëjmë një pasqyrë edhe të thjeshtë të gjakut. Çfarë është ajo pasqyrë? Çka lexoni aty? Aty shohim leukocitet edhe i shohim limfocitet, granulocitet, pra të shohim se a kemi të bëjmë me diçka. Limfocitet normal nëse nuk gaboj duhet të jenë deri në 5. Leukocitet doni. Leukocitet po. De pre 5 deri 9 duhet të jenë. Mbarësisht tani 3 5 deri 9 po jo më pak se 5 apo jo. Po pasi kemi laboratore të ndryshme të cilët kanë punojnë me standarde të ndryshme dhe vetë lista e laboratorit të japuzim prej sa deri në sa është. Do të thotë ka laboratore të ndryshme, mos vije këtu se ne e përcaktojmë vetëm një lloj të laboratorit. Pasi që ato janë aparatet të cilët janë nga prodhues të ndryshëm dhe vetë prodhuesi janë të standardizuar, gjithsesi të standardizuar dhe tregojnë se cilat janë vlerat referente prej ku deri ku ka proces inflamator apo deri ku nuk ka proces inflamator. Në bazë të cilave pastaj ju edhe dini si të veproni dhe çfarë trajtimi apo jo të bëni pacientëve. Trajtimin të bëjmë pacientëve dhe normalisht ndoshta në kretë për në fund e keni lanë edhe mënyrën se si do t'i trajtonim me këta. Si, nga se edhe mjekët familjar. Si do t'i trajtonim të pacient, pasi që shumica thamë se të neve vinë paracite, fatmirësisht. Kjesa dërmuese, vetëm raset të gjente shkojnë me ndihmën e shpejtë, se për ndryshë edhe spitali pa juve, pa uzimin e juaj nuk i pranon, për atë arsye, ata vinë edhe fillimisht vinë të ne, që ne të shojmë të ndjekim gjendjen e tyre dhe normalisht pas të bëjmë udhëzimin e tyre nëse ka nevoj për pjesën sekundare apo edhe më lartë në atë terciare të dërgojmë pacientët tonë. Po, doktor, tash më vetë shkojmë tek mënyra e trajtimit. Shpesh herë keni përmend, jo vetëm jo gjithë kolegët e juaj në emisionin Provita, se si duhet t'i trajtojmë dhe me thënë problemet shëndetësore sezonale duke filluar, ose me thënë kështë veçantë viruset, e dim që gjatë prekjes me ndonjë virus, si që është gripi sezonal, dhe me thënë, ose ndonjë virus tjetër, nuk duhet filloj me njerë me antibiotik. Po nga nga tjetër, shumë pacient, dhe me thënë, insistojnë me antibiotik duke ju friguar komplikimeve të ndryshme. Mjeku am tash e ka një barë shumë të madhe, doktor. Spaku nga kolegët e juaj ashtu kam dëgjuar, i trajtoni edhe pacientët me simptoma të lehta dhe si mund t'i them pakës më të rënda me COVID, por në kushte shtëpiake. E keni terapinë sigurisht të cilën ja jepni në bazë të asaj se çfarë thojnë infektologët ose protokolleve kështu me radhë rreth trajtimit, rreth diagnostikimit, si po ja dini tani edhe si ne veprojmë, doktor. Duke ditur në pacientin ton, do të thotë duke pasur anamnezë të saktë dhe të sigurt për pacientin ton, se a ka a vun nga një sëmundje kronike apo nuk vun, apo është krejtësisht i shëndosh, por ja që është i prekur nga virusi sezonal apo edhe nga COVID-19, dhe në bastë të sajnë e japim edhe normalisht edhe rekomandimet. Rekomandimet për terapia, do të thotë, fillimisht jepet vitaminoterapi, do të thotë, u japim vitamine,
që të ngrim nivelin e imunitetit, pasi të kretë pacientat të cilët në këtë periudhë vinë, qofshin ata të cilët janë me smundje kronike, apo do të tjerët, bie pra sistemi imunitar i organizmit. Edhe për këtë arsye, themi se një numër e kalon shumë lehtë, kurse për fat të keq një numër mbaron edhe në mënyrë fatale. Pra, shumë ka dallim se si është sistemi imunitar i vet organizmit, pasi thamë në fillim se jemi kretnet të ndryshëm si persona, për atë arsye fillohet me këtë terapi, konsumimi i lëndjeve të mjaftueshme në sasi të mëdha, marrje me aktivitet fizik, që është shumë e rëndësishme. Sigurisht, po, duhet lëvizje të shpeshta të merret. Kur jemi të prekur me Covid, edhe pse jemi në gjendje të lehtë. Sigurisht, do të thotë nëse pacienti është në izolim, është në izolim. Nëse pacienti është në izolim, dihet se ne nuk do t'i themi atij të dalë jashtë, po mundet brenda shtëpisë vet, do të thotë apo oborit nëse ka mundësi, mund të merret me ndonjë aktivitet të lehtë fizik. Po flasim për rastet lehta apo jo? Për rastet lehta, të cilët mund ngrihen, vetëm janë të prekur. Po, vetëm janë të prekur. Dhe që në mënyrë sa më të lehtë, edhe fatmirësisht shumica e pacientëve në këtë mënyrë edhe e kalojnë, duke marrë, do të thotë, duke konsumuar vitamine, nëse kanë rritje të lehtë të temperaturave, duke marrë antipiretik, duke konsumuar vitamine, duke ju shmangur, është shumë e rëndësishme të cekin, të shmangemi duhanpirjes dhe konsumimit të alkoolit, që për fat të keq tani mendoj se ne kemi vazhdimisht edhe trajnime të ndryshme për shëndetin mental, si ta ruajmë ne edhe shëndetin mental, që unë besoj ju keni pasur mysafir në studio këtu, të cilët kanë folë se parameje se që ka ndodhen me shëndetin mental me pacientët të cilët preken nga COVID-19 apo kanë ndonjë të afërt të tyre të prekur nga COVID-19 dhe duke menduar se në një farë mënyre mundet që konsumimi tepërt i duhanit apo edhe i alkoholit që në një farë mënyre ta largoj nga problemi esencial dhe problemi real që e ka me... Pastaj krijojnë varfëri. Dhe krijojnë. Po, zotëm të them, ato janë edhe ajo një farë lojnë varfëri, konsumimi duhanpirja dhe konsumimi alkoholit, pra të shmangen në maksimum duhanpirja dhe alkoholi, të mundohen të kenë një jetë të shëndetshme, do të thotë, që të mund të rritin sistemin e tyre imunitar, që mos të vijë në një komplikim i më të tjeshëm. Kur juftova këto, mu deshën ca informacione, ndoshta për ju mund të jenë shumë tjeshta, ose ndoshta pytje së koti, por unë e shofë qëfar pyesin qytetarët. Infuzionet janë me të mëdha, të me thanë. Qofshin vitamina, qofshin antibiotik, me të madhe, do me thanë, qofshim të prekur me COVID-19, apo me grip, definitivisht i kërkojnë pacientët, dhe ja që përgjejnë mënyrën edhe i marin e i konsumojnë. Si e komenton mjekësia familjare këtë personat me COVID në kushte shtëpijake, me infuzion, pa infuzion? Pa, aty i bate dhe gabimi, zaten, për fat të keq. Se ka mjek të cilët definitivisht e kanë mënyrën e vetë të trajtimit, për ca kam dëgjuar janë me infuzione, ca i lënë pacientët me COVID pa infuzione, nuk di këtu, nuk di tash sa kemi drejt flasim për këto çështje, po besoj se nuk do i keq përdorin në asnjë algoritëm dhe në asnjë protokoll nuk shkruan se një pacient duhet marrë infuzion. Po ja që pacientët insistojnë dhe kërkojnë. Për fat të keq, do të them për fat të keq, pacientët janë ata cilët kërkojnë se mendojnë se normalisht ndikon vitaminoterapia, cila do të mereshte në mënyrë intravenoze dhe ajo në mënyrë... Qemi më real, a nuk ndikon shumë më shpejt edhe shumë pozitivisht? Po, ne nëse fillojmë të marim vitaminoterapi, duhet marim 10 dit, a 10 dit të marim infuzione. Ne do të ngarkojmë organizmin tonë me ujë, se pjesa me madhe është ujë, dhe janë ato qofshin sheqerna apo krypra që i ka në përbërje infuzionit saktuar apo a i kombinuari dhe vitaminet të cilat i futi mbrenda. Po, dhe të din një gjahë pacientët dhe për fat të keq, kemi një numër të konsideruashën pacientëve nga ato informatat të pakta që ka mune, më them shumë, pacientë të cilët për fat të keq kanë mbaruar në mënyrë fatale vetëm me vetëm shkaku asaj se nuk janë paraqitur në kohë në tek mjekët e tyre, apo edhe vetë mjekët e tyre kanë bo një veprim të tilë, do të thotë kanë marrë infuzionet duke mos e ditur se qëfar ndodhen me mushkërit e tyre. Ne thamë,
se virusi korona ndikon shumë në sistemin e frymarrjes dhe ndikon dhe mushkërit. Dhe ne çka bëjmë? I ngarkojmë ato mushkëri ende me ujë. Mbja duke pasur parasysh se ata na mbyten neve mushkërit nga vet inflamacioni që kalon tash prej virusit në bakterial, për atë arsye edhe te këta pacientë të cilët kanë simptome ne ordinojmë edhe antibiotik. Zotën edhe antibiotikët dahen në grupe të ndryshme, duke filluar nga ato penicilline, cefalosporine, makrolide, e kështu me radhë të gjeneratës parë, 2, 3, 4, ne nuk japim më njëherë atë që është shumë potent, duke normalisht çdo herë duke pasur parasysh edhe pasur edhe me infuzione, unë ashtu do i them gjuhën e popullit. Edhe sigurisht edhe me infuzionin ndoshta ça ditë fillohet apo ça ditë. E duke marr tepër infuzione, komplikohet gjendja e pacientit dhe pastaj kur e sjellin edhe tani më në për spitale dhe klinika të ndryshme, tani më kemi mjaft të rënduar gjendjen e pacientit. E kemi mjaft të rënduar gjendjen e pacientit dhe normalisht se edhe mjekët vet nuk dinë se si të veprojnë. Tani dikush mund prej teleshikuesve të thosë po thotë po edhe në spital ne kur shkojmë në spital kur shkojmë na vendojnë infuzion. Edhe kjo qëndron doktor. Domethënë duhet të jem shumë praktik dhe pragmatik sonte në misionin tuaj që të jem shumë më i afërt dhe i kapshëm dhe i prekshëm për pacientëve. Po edhe si çdo ditë ka mund të njëjtë. E mohon virusin, pastaj i frigojnë shkuarjes në spital, i frigojnë nëse e lën veten pa infuzion, po edhe nëse marrin infuzion nuk po dim si të veprojmë. Sigurisht. Jemi në hall doktor, edhe ne qytetarët. Mu për atë tash çdo herë duhet me kohë të paraqiten, që të dihet se si do të bëhet trajtimi i më të tjeshëm. Kemi në raste që pacientët cilët janë të dehidrum, të i mase, të cilët nuk kanë nevoj që të shtrihen në spital, po mundet me marje ndo një infuzioni në kushte të them, kushtimi shtëpi, apo në ambulanta, në mbikëqyrjet mjekut, apo në mbikëqyrjet mjekut gjithsesi, apo në ambulanta të cilët janë në lagje, në vende rurale të caktuara, pasi që kemi pacientë të cilët nuk mund të vinë edhe deri në qytetë. Jo, kemi pacientë të cilët janë gjendje trëndë, po edhe nuk mund të heqin, a trajtojnë në shtëpi, se në spital nuk i pranojnë se, ja, ende... Jo, do të emende nuk kanë testin e caktuar pozitiv, po kemi reparte ku edhe i trajtojnë pa pasur test deri sa të na vije testi. Po, në izolim, por shumë rëndshkon, jo të gjithë mund mrinë të ti. Të them që mund të kne nga ku vije dhe une nga qytetit Tetovës, pra është repartis mundjeve efektive, ku ka bën ndarje në një pjesë së pacientëve të cilët janë të izoluar, të cilët janë me COVID, dhe janë dhoma tjera të cilët pacientët trajtohen me nga smundje tjera, nga ftofjet sezonale, nga gripi sezonal, edhe nga smundje të tjera, dhe ndërko, kur u bëhet testi PCR, nëse kam do një komplikim, apo do një shenjë të COVID-19, dhe nëse dalin me testin pozitiv, kalojnë në pjesën e izolimit, apo reparti smundjeve internistike, ku edhe njëtën ko edhe aty të ne trajtojnë një numër i konsideruashëm i këtyre pacientet të cilët janë me COVID-19, dhe ajo që thatë ju se kemi një numër të pacientet të cilët nga informatat apo dezinformatat e shumta që frigohen të vinë në spitale, se mund të ndodhe diçka e panevojshme në spital, një numër i pacientëve të cilët nuk të regojnë se kanë simptoma, apo që edhe për fat të keq kanë bërë test dhe kanë dalë pozitiv, po janë pas simptome, janë asimptomatik, mund të them në mënyrë të vetëdijshme dalin dhe qarkullojnë në lagje, në markete, si diku, apo shkojnë në për ahengje të ndryshme, familjare, të cilët ja që i kemi pasur kohën e fundit, dhe në atë mënyrë bëjnë përhapjen e vetë virusit korona, dhe në atë vend ku ata bëjnë përhapje mund të ketë pacientët i cili është me një gjendje më të dobët qëndetësore dhe shumë më lehtë të marë virusin korona, të smuhet nga COVID-19, t'i komplikohet gjendja dhe të mbaroj në mënyrë fatale, dhe normalisht stigmatizmi që ekziston në shoqërinë tonë, për fat të keq, se mos kem vallune virusin korona, dhe do nisemi edhe nga vetë ajo që janë rekomandimet e edhe organeve shëndetësore të ne, për edhe mbarë botën, për mbaqen e maskës, dhe nëse pyet një, sigurisht ne kretë kemi të afërm tonë që jetojnë në për vendet të ndryshme perendimore, dhe nëse i pyesim ne ata se si veprohet atje me maska, do thotë nëse atje nuk mbash maskë është e turpë, kurse të ne nëse mbash maskë është e turpë. Do thotë është e dalimi mafë,
Zotën Parat, edhe numrat të ne janë ndryshe nga shtetet të cilat kanë me qindra miliona banor, incidenca e të prekurve dhe të atyre për fat të keq që kanë mbaruar në mënyrë fatale, vetëm se ne nuk i respektojmë masat, të cilat unë besoj se janë shumë të leta, do të thotë mbajtja e maskës, mbajtja e distancës dhe mbajtja e distancës fizike dhe mbajtja e higjienës personale, larja duar. Apo hasni edhe ju pacientë të cilët nuk e besojnë virusin, doktor? Sigurisht se kam pasur edhe unë pacientë të cilët nuk e besojnë, mirë po për fat të keq kur u ndodhen në një jafërt i familjes atyre, atëherë ata binden. Po ne duhet presim tani që gjithë të na preket në një jafër milioni familjes apo në një shok dhe një mik që të bindemi se ka virus. Thotë, virusi ekziston, ka ekzistuar pre kohë, ekziston dhe do të ekzistojë. Është një virus i cili për fat të keq ka mbarim fatal dhe nga i cili do të derisa të zbulohet vakcina e cila besoj se mjaft do të na ndihmojë që të parandalojmë sa më shumë përhapjen e vetë virusit korona, masat të cilat ne mund t'i marim janë ato që përmenda më lartë. Dhe besoj se ne duhet të jemi të vetëdijshëm dhe t'i respektojmë. Mos t'i harojmë, doktor, më të moshuarit me smundje kronike. Tani kanë vështirësi edhe për të shkuar të mjeku. Tani gjithë shkanë mënyrë elektronike, keni terapinë e tyre mujore, u a dërgoni për mes rjetit apo jo, në barnatore shkojnë i marin. Po, me të vërtet ka nevoj shpesh edhe të trajtojnë ose të kontrolojnë ose thënë mësakt, po edhe të shofin mjeku në sy dhe të marin një këshidh për e tyre, se tani kemi edhe persona që janë, do me thënë, më të moshuar me dhimbje reumatike, me asë, me kështu me radhë, a nuk kanë qasje të këmjeku nga se edhe ju mjekën përgjithësi, dhe me thënë, u sugjeroni që sa më pak të vizitojnë ordinacat mjekësore, si një farloj parandalimi nga viruset, jo vetëm koronës tani, po edhe kemi dhe për virusin e gripit, ja, viruset e tjera që për qarkullojnë. Si po ja bëni me ta, pastaj termine, doktor, ka nevoj për kontrola specialistike, nuk po funksionon e ndë termini, vetëm rastet urgente, nuk dite ju atë që si është. Jo, terminet që një muaj e në hapur, po kanë qenë të reduktuara. Po e ndë janë hapur, doktor, janë të reduktuara, jo gjithë më bri, po normal ju nuk jeni këtu shumë i përgjegjës për, une u paracitat e përgjegjësit e terminit tim, tani mështi përmen një emnat, po kërkova të vinë emision, do me thënë, se na duhet edhe neve një person adekuat që do na flet për sistemin termini im, po ja që besoj që prap do i kontaktoj dhe mendoj se meritojmë të vinë të nashqaroj se si po funksionon termini. Edhe ajo që thati ju se kanë nevoj dhe dëshirë që të vinë të tashojnë në sy, të bëjnë atë kontaktin social. Mandej logaritën ju të thoni, doktor, ndoshta ju vetëm në rajonin e Tetovës, po nëse pacientet e juaj kanë nevoj për kontrolime specialistike ose terciale në Shkup, mësë haroni sekret, Macedonia vinë këtu në Shkup, terminet janë të pakta jo, doktor, endë jemi në gjendje të jashtë zakonshme. E vërtetës e jemi në gjendje të jashtë zakonshme dhe unë nuk jëmë kompetent të flasë se pse ka apo sa duhet kese termine. Ne mundohemi që pacientët tonë të bëjmë një triazh të dur, ata të cilët thash kanë nevoj për terapinë kronike deri fund të muaj që janë udhëzimet nga Fondi për Mbrojtje Shëndetësore dhe ka Ministria që të vlejnë rekomandimet e më përparshme, edhe pse kanë kaluar një vit e tepër, do të thotë ne si mjekam kemi drejt që direkt tua përshkruajmë terapinë dhe kjo muj për muje, në varsisht të situatës epidemiologike, ashtu edhe vepronë Ministria Shëndetësisë dhe Fondi për Mbrojtje Shëndetësore që ne tua përshkruajmë, mirë po, ja që kemi pacientët cilët kanë nevoj të vinë. Kanë nevoj? Dhe thot, nuk kanë nevoj vetëm terapinë e tyre kronike. Pasi që ato, se janë të pacientë kronik, pacientë kronik kanë komplikime të vazhdueshme, të ndryshme. Dhe nevojat të ndryshme. Edhe prej kohës. Sigurisht. Dhe kanë nevojat të ndryshme për të cilat... Edhe vitjes sasisë të tabletave, mund të kemi raste kur për shemë nëse një person që ka probleme me gjallën të tiroide, ka nevoj ndështë atritet doza e osa të zbokluhet. Ata që janë me insulin. Kritë këto janë, doktor, nevoja. Titrime, dukoa, qofshin ato me diabet, qofshin ato me smundje kardiovaskular, dhe ato normalisht se vinte mjekët e tyre, vinte mjekët e tyre am, dhe të cilët një numër tani më i konsiderueshëm janë edhe mjek specialistë të mjekësisë familjare që kanë një hori të themë më të zgjeruara në këtë drejtim,
dhe kanë mundësi që t'i trajtojnë dhe i trajtojnë në ambulantat e tyre. Ata të cilët kanë nevojë, ne edhe pse ska në të shumtën e rasteve termine, kemi mundësi që të shfrytëzojmë atë mundësi që me termin të shpejtë, qoftë ajo për 7 ditë apo për 24 orë dhe i dërgojmë pacientët në spital. Dhe unë nuk besoj mund edhe lirisht edhe të paraqiten nëse ka ndonjë pacient deri më tani disë gati se më them 100%, po kanë qenë të trajtuar, kanë qenë nëpërmjet duke shfrytzuar atë mundësinë për termin të shpejtë, 24 apo 7 ditë, që të dërgohen në instancat më të larta specialistik, pasi që ne gjatë periudhës së Covidit nuk kemi pasur vetëm pacient me Covid-19, kemi pasur pacient të shumë me sulme në trumë, kemi pasur pacient me infarkte të ndryshme, të cilet kanë pas nevojë të stentohen, të vijnë stendet të ndryshme, kemi pasur paciente me smundje tjera të qarkullimit të gjakut, kemi pasur pacient me lëndime të ndryshme, pra këto janë në një farë mënyrë janë trajtuar, saj duke punuar në ndërtimtari, ka ra dhe ka... Edhe normal që do duhet merë... Normalisaj do të trajtuar dhe është të trajtuar. Dhe fatmirësisht është të trajtuar. Jo, s'ka diskutim, s'ka dilemë, rastet urgjente, po themi, rastet urgjente trajtuar, po, nuk kthejen, sa i dio. Pacientët COVID-19, dhe atë që përmedot ju në klinik, unë e kam 3-4 pacientët, tash më mzeni për fjale, të cilet kanë pas intervenimi kirurgikale në klinik, tu në Shkup. Si janë gjindë ato, nuk do të ndërhi, po do të them se kanë pasur. Kanë pas nevoj emergjente që të bëhet tretim kirurgikal dhe kanë ardhë në klinikat e Shkupit. Ajo shërbimi cili nuk ka mund të kryhet në spitalin të klinikat. Ma kujtuat, pse për shembull nuk, ose a mendoni se është e rrugës që mjeku familjar, kur ka nevoj një pacient të shkondë, më thënë, spitalin? Sidomos për ndonjë ndërhyrje kirurgjike, e cila është e caktuar nga kirurgu, ose në terminin tim për shembull, pse nuk keni drejt ju t'i bëni testi, se pa test nuk mund ta pranojnë pacientin. Po i avështirëson, do me thënë, sistemi pacientve, se pas taj duhet të specialisti, nuk di pse si e sharoni këto, jeni mjek familjar, jeni përfaqësues gjitha odat, dhe se ti sa po e kërkoni këtë... Edhe për atë kom sqarim, gati 2 javë, do të prej javës që shkoj, në terminin im, kuhim, ne kemi termine të caktuara tani më edhe për pacientët cilët bëjnë intervenime kirurgjikale dhe kemi termine për pacientët cilët janë me dyshime për COVID-19. Pra tani më ekziston që 2 javë ditë, për para nuk ishte kjo, e vërtet se para nuk ishte, nuk e kishim ne si mundësi të zgjedhim, po tani e kemi. Nivel shtetit? Apo nivel shtetit, ajo në terminin tim. Terminin im nuk është, nuk ndahet për qytete caktuara, apo për mjek të caktuar, ajo është në nivel republikan. Do të thotë ka termine të veçanta të caktuara, dhe mu për këtë javën që shkoj, ne kishim një farë mos marveshe, themi, në qytetin tim, dhe u desh që ti informojnë, ti lajmëroj kret që ti shohin në vetë kolegët. Besoj që edhe mjekët të cilët e ndjekin son të emisionin, se ca mjek nuk e din duket këtë informacion, se ajo ekziston të termini im, nuk ka nevoj unë të atregoj. Në gjdo moment të hapin termini im, del termine të caktuara për operacione, për pacient të cilët janë të caktuara. Nga mjeku am e kemi. Nga mjeku am, direkt caktohet. Okej, regull. Nga mjeku am caktohet. Jo, është në terminim. Si dunim bërë në fund të emisioni, do të hapim bashkërisht të shifni. Jo, të hapit të shifni që të bindeni dhe të ndigjojnë kretë se egziston. Po, edhe leta shufin edhe leta dëgjojnë edhe shikuesit, ata që ka nevoj, se unë ndi që po reagojnë dhe më kërkojnë këshirë, për shemë duke ditë se kam kontakt me mjekët. Po, kemi pacient, një grup të pacientve të cilët, ja që dëshirojnë thjesht të bëjnë një test COVID. Duke menduar se kanë pasur kontakt apo kanë kontakte të ndryshme që dëshirojnë. E atë mundësi ne nuk e kemi. Do të screening ne nuk bëjmë, si mjek am. Ne bëjmë testime pacientët të cilët janë të dyshim për COVID-19 dhe pacientët të cilët kanë të caktuar operacion. Këtë pjesë e kuptoj, se si kur të pyes e shaun, dheri tani do shta 10 teste do i bëja, sa ashtu kur më kapte, do me thënë ajo, aspekti psikik, po ja mjekën palindrej dhe publikisht, do herë, do me thënë ka qëcuar, se kur do ketë nevoja, jo vetë do me dërgonë, do me thënë test. Sigurisht, pa tjetër. Për këtë mund të kuptoj edhe gjdo mjek, i cili refuzon një pacient, do me thënë, i cili thjesht me ndonë se për gjdo problem të vogël, se jo gjithë shka është koronë, sa i di unë, apo? Sigurisht. Jo gjithë shka është koronë, e thoni edhe ju këtë? Në vërtet është se jo gjithë shka është, ta një thash, ja që na apërzi, ta shë
ftohjet, alergjit, viruset sezonale, gripi sezonal dhe edhe COVID-19. Dhe parat normalisht se kemi edhe do ta kemi shumë më rand që të bëjmë diferencimin. Muaj tetor karakterizohet me vaksinim kundër virusit të gripit. Tani janë ato organet shëndetësore të cilët nuk kemi ende njoftim se si do të veprohet. Ende nuk kemi ndonjë njoftim. Zakonisht me 15 tetor, më vesh ka filluar fillon e terminet jo zakonisht mjekëtam kanë vitet e fundit do thotë ato kanë shkuar nëpërmjet mjekëtam, ata të cilët e kanë pasur do thotë pa pagesë, tani ne ende nuk kemi. Ende nuk kemi rrisin këtë drejtë. Besoj se do na informoni edhe ju edhe ne do e kuptojmë që pastaj ti akushtojmë. Do ta është në kompetenca të ministrisë. Jo, deri tani nga përvoja deri tani shpejtëse mjeku am ka caktuar termin për personat me smundje kronike. Po, edhe ata që kanë nevojë, për mjeku am e din se cilin pacient të vetin, po. Dhe deri tani nuk kemi informat, jo s'kemi informat se si do të jetë rjedha me vakcinën sezonale e cila çdo vit miret në vendin tonë. A do e kemi më lehtë nëse vaksinohemi kundër gripit, që s'paku edhe këtë virus, edhe pse s'ka të bëjë domethënë ajo vaksinë me këtë, po s'paku çdo herë kur jepet vaksina e gripit që jepet sezonale, ne dim se ajo mbron në një masë të caktuar dhe ne asnjëherë nuk mund ta dim se cili virus do të na atakojë vitin që jemi. Po duke bërë sublimim të asaj, çfarë viruse, çfarë tipe dhe nën tipe të viruseve kanë ekzistuar vitet e kaluara, në atë mënyrë edhe kompanitë farmaceutike bëjnë edhe prodhimin e një vakcine adekuate, duke menduar se kjo në një masë të madhe do t'i mbrojë pacientët të cilët do ta marrin vaksinën e gripit. Dhe sigurisht nga përvoja që kam unë, pacientët të cilët e kanë marrë deri tani vaksinën sezonale që ka qenë, duhet të vazhdojnë, kanë kaluar më lehtë, jo që nuk janë prekur, por më lehtë, më mërmendje, kanë kaluar gripin. Shumë më lehtë, mund të temë se shumë më lehtë e kanë kaluar gripin sezonal, pacientët cilët kanë qenë të vaksinuar. Atar unë pëllaksojmë këtë temë, doktor, kemi një 2 minuta, e pastaj do e lajë edhe ca minuta të shkurtër rreth një takimi profesional, i cili është mjaftë të rëndësishëm për mjekët tanë këtu në vendë. E ju me qeni sekretari përgjithshëm i shoqatës, do e doja ca minuta të na informoni për atë, se jemi në muajin tetor shumë shpejt, e dini ju atë ngjarjen e madhe për ju që është si mjek. Kretë për fund sa i përket këtyre dilemave, smundjet sezonale, bashkëpunim, kombinim virusi korona, dhe më zëtash zoti edhe gripin edhe virusi korona, mund të kemi diçka të tillë, doktor? Mund të kemi edhe të tillë, që të komplikohet pavarësisht edhe prej kontakteve të ndryshme që do t'i kenë pacientët, do të thotë apeli është që pacientët me kohë të paraqiten tek mjekët e tyre, t'i ndigjojnë rekomandimet e tyre, t'i respektojnë mjekët e tyre, atë që a përshkruajnë ta marrin, do të thotë të jenë të përpikë, dhe në asnjë formë mënyre mos frigohen të vinë në spitale ata të cilët kanë nevojë. Thot ata se tile kanë nevoj, edhe pse i kanë numrat të anë të telefonave, të në thirin, në kontaktojnë, të marin konsultime, të marin këshilat të ndryshme, dhe ata të cilët ne u rekomandojmë të vinë, që të vinë lirisht që të bëjmë përshkrimin e terapisë të dur, apo udhëzim rekomandim për shërim të më të tjeshëm, investigim apo edhe shërim më të tjeshëm. Vitamin C, vitamin D? Konsumojmë apo jo edhe ne që jemi të shëndosh? Sigurisht, vitamina C është... Po flasë në aspekt tabletave, se kështu nushë që më është më rëndë, s'po jemi atë që të zojnë. Vitamina C, këto janë, zotëm, edhe rekomandimet ndërkomtare. Edhe personat e shëndosh, doktor. A ju lutëm se edhe këtu po gabojmë, nuk po dimë mi marim 500 mg, apo si i bia jo, sa dozë, fëmijet sa, të rriturit sa... Fëmijet marim në bas të moshës, në bas të kilogramve. Pasi që kemi një fëmi i cili janë 9 vjeqar dhe ka 25 kg dhe kemi një fëmi 9 vjeqar që ka 20 kg. Normalisht titrimin e bën mjeku am bas të peshës trupore dhe çdo herë ka rekomandim në vetë udhëzusin që e shet barin se duhet të merret në bas të peshës trupore, por edhe të ato që jenë adulte dhe të rritur. A është mirë tani të konsumojmë, doktore, dhe pse jemi të prekur, thjesht vitamin D? Këtë e ke pyetje nga se shumë kush po konsumon, pa u... E konsumojnë vitaminën duke ditur se mbrona, edhe duke ndigjuar se shumica e pacientve të cilët
janë të prekur apo janë prekur nga virusi korona dhe kanë smundjen COVID-19, kanë pasur një rënje të vitaminës D. Dhe në atë mënyrë e marrin si preventiv. Pra them vitamina C, kompleksi vitamineve B, duhet merret pacientët të cilët janë të prekur, ato e din, u rekomandojmë cink dhe selen, dhe këto janë rekomandimet të cilët i kanë shumica e shteteve të ndryshme, pasi që ne jemi në botën e internetit, këto janë që i marrin pacientët e prekur me virusin. Dhe shohim se çfarë konsumon edhe gjithë bota. Personat krejtësisht të shëndosh, atë duhet ta marrin në mënyrë të me ushqime. Konsumojnë ushqime të cilët gjithsesi janë të pasura me vitamine dhe minerale. Dhe të jetë të shëndosh, do të thotë aktivitet fizik. Minutat ju kanë shpejt, doktor. Shohim tani çfarë po na pret në muajin tetor dhe eventualisht para se të fillojmë për takimin profesional të mjekëve, se me gjitha të thamë jeni sekretar i përgjithshëm i shoqatës e mjekëve shqiptar të Maqedonisë së Veriut. Do një këshidh në aspekt të... Tani e dini se është e muaj tetor dhe në mënyrë tradicionale si vjetë do të ishin me radhë takimet e 25-ta me radhë profesionale që i organizojnë mjekët shqiptarë të në Maqedonia, po shoqata e mjekëve shqiptarë të Maqedonisë, ku marrin pjesë edhe mjekë jo vetëm shqiptarë, po edhe të nacionaliteteve tjera, pra edhe vendeve tjera, po. Në Maqedon, po edhe vendet të tjera, si që është Shqipria, Kosova, Malizi, Preshevë, Bujanovci, edhe gjitha ndej nga mëtej oqeanit, kemi pasur gati se gjdo vit në misafir që kanë marë pjesë, da është një eveniment të them njëndër matë mëdhajat që organizohet dhe që është organizuar vitet e fundit 700 veta e kini pas zakonisht persona, si vjetë zdisi do funksiononi dhe a do e mbani apo jo? Duke indjekur në udhëzimet dhe protokollet që jep Komisioni për smundje infektive në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë, në një mledhje të fundit, njëndër mledhje të fundit që ka pasur Qeveria e Republikës Maqedonisë së Veriut, ka sjell protokolle se si të veprohet në eventet të tila, pra, që në mënirë decide thot se lejohen evente ku të të ketë deri në 1000 veta pjesëmarës, kjo është të thot urdhër i gjithmonë flas i qeverisë, me atë që në hapësirë të jashtme, do të të shfrytëzohen 50% të kapaciteteve dhe në hapsir mbrenda të shfrytëzohen 30% të kapaciteteve. Dhe nëse ne kemi një sal kongresesh ku mbajmë ligjeratat e cila merë 300 vende, do të thotë ne duhet kemi 90 misafir. Duke e respektuar distancën fizike dhe normalisht duke e respektuar kret protokollet. Dhe ne si shoqatë kemi bën një kërkesë me ko të erit e Komisioni së mundjive infektive dhe në mënyrë preliminare ne kemi marë pëlqim që të mundimi të organizojmë takimet tona profesionale me pjesmarje fizike. Por gjithmon ne endjekim situatën epidemiologike në vendin tonë, se si shkon, se dita ditës kemi ndryshimet të ndryshme, dhe në të njëtën kohune do të boja apel kolegve tanë, pasi që një numër kanë dërguar të animo tema, po duke parë dhe pasur parasysh gjendjen epidemiologike dhe duke parë se kret eventet të ndryshme, kongrese, simpozume, bombajnë online, edhe normalisht kanë pasur një ndrojtje dhe nuk kanë dërguar shumë tema. Unë u aboj apel që kanë edhe pak ko që të dërgojnë tema. Mënyra se si do të mbahet, gjithsesi se shoqata, kryesia shoqatës në mënyrë shumë si qelë, do të ndjeke gjendjen epidemiologike në vendin tonë dhe do të jape udhëzime dhe është normalisht në favor të kretve, pasi që neve na duen edhe pik nga pjesmarja e kongreseve, simpozimeve apo ligjeratave të ndryshme për licencim dhe re-licencim. Dhe me thënë ngellet ta përfundojmë dhe me thënë emisionin nga se nga regjia më bëjnë me dije se ka qishin minutat për provita. Sonte, eventualisht, ka gjasadet mbahet, apo jo? Po, në mënyrë. Por do i informoni, apo jo? Po, në njërën mënyrë do të mbahet. Qoftë me pjesmarje fizike apo online, që ne të gjendemi kolegve tonë që të marin njohurit të reja, pasi edhe temat i kemi për COVID-19 si vjetë, në takimet e radhës dhe normalisht të marin atë certifikatën e cilin e kanë të nevojshë për licensim dhe re-licensimin e tyre. Doktor Bekim,
Ju faleminderit që ndatë kohë erdhët si zakonisht kur juftojmë edhe pse moti kohës keni qenë në provita, dhe me thonë besoj se patën çfarë të dëgjojnë shikuesit tanë, po pse jo edhe kolegët e juaj, unë ju falemderoj që ishit edhe sonte me emisionin provita, me shikuesit tanë, dhe shpresoj se çdoherë kur do kemi nevoj, sërish do na vini. Sigurisht, pa tjetër jemi në shërbim të pacientëve tonë dhe gjithmonë jemi të gatshëm që informatat, ato informata që i kemi që t'i ndajmë bashkërisht me ju dhe me ta. Ju faleminderit edhe një herë. Ndërkohë që falëndrimet shkojnë edhe në adresë të juaj, shikues të nderuar, që zakonisht jeni me emisionin Provita deri tani në ardhshme. Mirëmbëjtje.